Decentralizimi e sjell pushtetin lokal më pranë qytetarit, ndaj arritja e këtij procesi është një sfidë rajonale. Në Durrës, pikërisht për të shkëmbyer ide dhe për të dhënë eksperjenca, ka nisur seminari organizuar nga Shoqata e Bashkive të Shqipërisë. Në tryezën e diskutimeve kanë folur krer vendor, specialistë të pushtetit lokal dhe të decentralizimit. Shpresojmë se do të arrijmë qëllimin e këtij seminari dhe do të shkëmbejmë përvojat tona më të mira dhe kuptohet aty ku i kemi edhe neve problemet që të mësojmë ndonjëherë edhe nga problemet mësojmë. Maqedonia është më me procesin e decentralizimit ka filluar që nga viti 2005 dhe kemi arritur shumë sa i përket autonomisë lokale dhe rritjes së kompetencave të njësive të veçeverisit lokale të Republikës së Maqedonisë. Ne si bashkësi e komunave vazhdimisht, më thane dhe më tutje do të vazhdojmë me tempon e themi kushtimisht të presionit ndaj pushtetit qendror që sa më procesi decentralizimit jetë sa më i avancuar. Duke qenë se secila ka veçoritë specifike të ndryshme, në gjykimin tuaj, cilat janë ato njësitë e qeverisës vendore në këto zonat Ballkanit ku i përmendët, të cilat kanë autonomi më të lartë, kanë decentralizim më të lartë? Në fakt që të dalë bësh këtë, do më të si regull, dalimin mund të bësh subjektiv, por dalimi më i mirë bëhet si pas janë disa parime të Këshillit të Evropës, e cila përsakton sakt se kush quhet qeverisë e mirë dhe. Në rast se do të bëjnë këto në bazë të parimeve, pa kanë një lloj studimi që bën Këshilli i Evropës, quhet benchmark, pa standardi, vetëm me anë standardi mund të bëhet ai klasifikimi, se shpesh gjykimi është subjektiv. Diku ata janë më mirë, diku jemi ne më mirë. Por pak a shumë në të tre vendet pak a shumë është një lloj, por ndryshimi është që në Shqipëri ne kemi një si themu sasia në lek e sasia e buxhetit që marrë për shtetin vendor është shumë e vogël se e Kosovës dhe Maqedonisë. Kjo bën dallim të dukshëm. Njëkohësisht tjetër për sa i përket huamarrjes. Në për sa i përket huamarrjes, bashkitë shqiptare janë në nivelin më të fundit në rajon. Shoqata e bashkive ka dhe një të mirë tjetër. Të gjithë ish kryetarët e bashkive vazhdojnë të jenë antar ndërrit të shoqatës dhe ata kontribuojnë. Ne kemi shumë ish kryetar bashkive dhe një nga ata më të shuarit është zoti Arqile Gorea, i cili ka ardhur disa herë në takimet e shoqatës bashkive dhe ai me eksperiencën e tij, me menaxhimin e tij që dihet nga të gjithë tani është një nga kryetarët e bashkive më menaxher që domethënë në anën menaxherare është një sukses, një histori suksesi. Ai gjithmonë jep kontributin e vet në dhënien e dijes për edhe për kryetarët e rinj. Ne kemi marrë dhe për trajnimin e kryetarëve të rinj dhe zoti Gorea ka çat të japi sepse ka një kapacitet menaxhimi të mrekullueshëm. Unë vazhdoj të theksoj, ajo nuk është një hartë e ndarjes territoriale dhe administrative, është një hartë e ngjyrosur nga ana elektorale. Është një hartë e cila nuk e thot asgjë atyre që do votojnë, atyre që do ta pësojnë në një farë mënyre veprimin e kësaj harte, sepse harta në vend që të niste, domethënë e gjithë procesi duhet fillonte me decentralizimin, duhet fillonte me strategjinë e decentralizimit, e cila pasaj të kishte kolonat e veta, ku të fillonte me ligjin, me funksionet e tij, të fillonte edhe me një ndarje territoriale dhe administrative si pjesë e strategjisë së decentralizimit. Fillon me një strategji, fillon me një vizion, ti ke një koncept, fillon këtu dhe mbaron atje dhe ku do ta bësh ndryshimin. Ndërkohë ne sot ndodhemi në paradokse të tilla, me një shpejtësi marrëmendëse miratuam një hartë dhe sot ndodhemi përpara një ligji që do të jetë jo funksional mbas 21 qershorit, përballë bashkiakëve që nuk do të dinë se cilat ku do fillojnë dhe ku do mbarojnë funksionet e tyre. Dhe un kam të drejtën të them që mbas 21 qershorit, mirë kush është kryebashkiak në cilësinë e mospasjes një ligji dhe mirë ky vend sepse ku do shkoj, kur do ta qeverisin kryebashkiak të cilët nuk do kenë një ligj në dorë, nuk do performojnë dot në bazë ligjit dhe funksioneve të tyre. Kjo pasaj ka një komplikacion të tërin nga pas. Ne kemi me 11 shkurt Partia Demokratike bëri një konferencë të dytë në bashkëpunim me shoqatën e bashkive, shoqatën e komunave dhe shoqatën e qarqeve, e cila doli për së dyti mbas korrikut të vitit që kaloi, me një rezolut për çështjen e pushtetit vendor. Tashmë
prioritet ishte bërja e ligjit. Unë ju them që vetëm për para një jave, qeveria ka konsideruar të filloj punën për ligjin. Se kur do mbaroj, unë jam shumë skeptike për gjithçka që po ndodhë. Sigurisht, unë si drejtoresh juridike, por dhe nën kryetarja e bashkisë, ishim pjesëmarrës në këtë takim, është një nga takimet më me vlerë që cilat unë kam marrë pjesë. Shkëmbimi i eksperiencave në rajon, kryesisht shkëmbimi dhe si zbatohet dhe, apo si që ka minatua ligjvënësi në Maqedoni, në Kosovë dhe në Shqipëri, dhe pikat e përbashta dhe pikat krahasimore ndërmjet në rajon mbi zbatimin e ligjit për pushtetin vendor. Është një ligj relativisht që po ekzekutohet që nga viti 2001, pra mandej që nga viti 2000, relativisht rreth janë 15 vite që po zbatohen njësitje prizës vendore këtë ligj. Sigurisht në vite ka pas problematika, ka pas çështje për diskutim. Shpresonim që me ndryshimet e ligjit, paktën që janë tani të miratuar ndryshimet e ligjit 86-52, të sillëshin ndryshimet e pritura, por konstatojmë që ky ligj nuk ka pas ndryshime, kështu që ne në këtë diskutim po sjellim si është zbatuar, çfarë po sjellin të ndryshime dhe pyetja më e rëndësishme, çfarë do bëjë njësi të qeverisë vendore me 22 qershor? Pra, me çfarë ligji rregullohen, çfarë do bëjnë komunat e përfshira në bashki tashmë 61 bashki, ka problematika, ka shumë diskutime. Shpresojmë që do ketë një rezultat, të paktën që ne ta propozojmë ke organet ligjvënëse. Ky është një aktivitet i organizuar nga Shoqata e Bashkive të Shqipërisë. Aktiviteti konsiston në shkëmbimin e eksperiencës me shoqatat analoge të Kosovës dhe të Maqedonisë, si nga pikpamja e organizimit të shoqatave, si nga pikpamja e mënyrës funksionimit të pushtetit vendor në këto dy vende fqinje. Bëhet një panoramë nga profesorëve të shoqatës mbi mënyrën se si shpërndahen fondet dhe nivelin e decentralizimit të autonomisë vendore në këto vende. Ka një zhvillim në Shqipëri, praktikisht është bërë harta re territoriale, ku është propozuar krijimi i 63 njësive të reja vendore nga 380 e kusur njësi që ishin. Ka një qëndrim të ndryshëm nga dy krahat politik për procesin e riorganizimit vendor, pra në qofë se nga krahu i majtë dhe qeveria është filluar një proces i cili ka nisur nga ndarja territoriale, propozimi nga djathta ka qenë për thellimin e procesit decentralizimit dhe autonomisë vendore, dhe në patrën e kësaj ka një diskutim për ligjin e decentralizimit që i cili është në proces. Seminari do të vijoj edhe të martën, më 17 mars, ku i ftuar do të jetë Sazan Ibrahimi, drejtori Asociacionit të Komunave të Kosovës.